2 vit arsimor ka qenë mjaft i veçantë për nxënësit e shkollës Turgu Tozal në Durrës. Ata kanë hapur një ekspozit në Galeri Nikolet Vasia. Ka qenë mësuesja e artit pamor, Etleva Hamedani, e cila, fal talentit të nxënësve dhe punës disa mujore, mundi të sjellë për publikun këtë ekspozit. Drejtoresha e shkollës, Frida Merdani, u shpreh për Adrianet se kjo ekspozit vjen në kuadër të 20 vjetorit të kësaj shkolle dhe është pjesë e aktiviteteve për këtë ngjarje të shënuar për shkollën. Ekspozita që është çelur në datën 10 dhe 11 qershor është fryt i punës së disa muajve me rastin e 20 vjetorit të shkollës tonë. Pra, ashtu si dhe titullohet 20 vite krenari. Janë rreth 120 piktura të realizuara nga nxënësit e shkollës 9-vjeçare, duke nisur nga klasa e parë deri në klasën e 9. Ekspozitën e kanë vizituar këtë të shtunë dhe vizitorë që kanë ardhur këtë fundjavë në Durrës. Merita Koçaxhiku, deputete në Maqedoni, është prehur se për të ka qenë kënaqësi që kjo ekspozitë është bërë pjesë e vizitës së saj në këtë qytet. Me vërtet kjo është një ditë e veçantë për ne kemi ardhur një vizitë të bëjmë këtu përfaqësues të drejtorave, përfaqësues të punësuarit të shkollës të komunës të Çajirit, të Shkupit, të Maqedonisë. Unë gjithashtu kam qenë edhe drejtoresh dhe jam me stafin e drejtoresh, por tani jam edhe deputete, po për mua është një kënaqësi dhe me të vërtet kënaqësi shumë e madhe se neve kemi rastisur këtu për t'u dhënë urime dhe suksese për festën e shkollës. Andaj besoj se në shumë raste të tjera do të na jepet rasti se neve rregullisht e bëjmë vizita në shkolla, do të na jepet rasti edhe në shumë manifestime tjera të shkollave tjera, po pse jo edhe të institucioneve tjera. Ekspozita ku binin në sy peizazhe të natyrës së qetë ka tërhequr vëmendjen e vizitorëve.